Një tjetër blok i rikualifikuar banimi në rrugën Fadil Rada i është shtuar Tiranës, pasi inspektoi punën e kryer nga ndërmarrja numër 2 e qytetit. Kryetari i bashkisë Erjon Veliaj ka falendëruar punonjësit e bashkisë, të cilët e kanë përfunduar këtë projekt në vetëm 8 javë. Një tjetër blok i rikualifikuar banimi në rrugën Fadil Rada i është shtuar Tiranës. 8000 banor pranë zonës që njihet si Ish Atëshoja, tashmë kanë ambiente shlodhse, lulishte, një kënd lojrash për fëmijë dhe transformim të plotë të infrastrukturës rrugore dhe nëntokësore. Ky blok banimi është pjesë e projektit të Bashkisë së Tiranës për transformimin e rreth 50 lagjeve të qytetit. Pas inspektoi punën e kryer nga ndërmarrja numër 2 e qytetit, kryebashkiaku Erjon Veliaj shpreu falënderimin e tij për punonjësit e bashkisë, të cilët e përfunduan projektin vetëm në 8 javë punë. Kjo ka qenë një nga zonat model, ku se cili thot vërtet e lash gjysë metra nga avlia ime, por ama gjithë lagjes përfshit e shpintime, ju rrit vlera edhe kemi sot një produkt që shumë herë më cilësor se sa ato që bëhen në vëndet tjera. Kjo është në fakt një prej 50 lagjeve ku po ndërhym me ndërhyrje të tila të kësaj natyre, edhe kjo është arsyeja pse në Tiranë është rritur vlera për onës shpis. Do thot që për një qytetar që në një janar kishte një shtëpi caktuar me një vlerë caktuar, sot ka një vlerë 16% më të madhe, vetëm falë këtyre investimeve.